Pran vetës kam Rona Bozin, një djalë të ri dhe një biznesmen goxha të madh, i cili na ka befasuar ashtu me punën e tij dhe me një karrierë goxha të suksesshme kur e kemi ndëgjuar rrëfimin e tij për cilin do të bisedojmë tash pikërisht me Ronin. Ron, përshëndetje dhe më tregoj ç'po kalon Prishtinë këtë ditë. Faleminderit shumë, shumë mirë. Prishtinën e du shumë, si vend po zhvillohet mirë. Si do më dhonë një djalë që jeton jashtë, më nxis pas më kry, gjithë. Po qështë të do kë ndërtimet këto, pas që është pikërisht lamia jote? Ndërtimet, normal, po më pëlqenë shumë, si për shkak këto në Prishtinë mall, po rritën standardi. Normal, kam qef me po do projekte të reja që jenë me kualitet më të nalt. Jo më befasu, në qëtëre kërë i marë, kom po do projekte të mira, do më thonë shumë po më pëlqenë, do më standart mija. Ron, do me dalë të karjera jote, që është fillove me umorë me biznesin, do më me ndërtime me gjonat të tila? Kompania jonë, do më thonë Hawkman Construction dhe Interhawk, e ka fillu babi jam, do më thonë është biznes familjar. Unë e kom marë atë, do më thonë e kom marë kompanin në 2017, e kom zhvillu, e kom kriju, me më konë një kompani matë madhe, me investu edhe në vene tjera, tash jena në 4 destinacione, jena në Angli, Gjermani, Kosovë edhe në Greqi. Na merim ma shumë me residential dhe commercial, do më thonë edhe shpia do më thonë me kualitet në altë, dhe hotele, restorane edhe plus do më thonë banesa e qësene. Gjatë visites para proke që patëm në dy, mi ke përmend dy emra, që neve nga bojnë goxha shumë krenor, janë dy këngëtore tona, Dua Lipa edhe Rita Ora. Po. Cila the që ke fosë bashkëpunim edhe me ato në ndërtimin e rezidenca, apo shtëpive të tjene? Po, është vërtet, do më thonë, e kena kriju kompanin që më koni kompanimin e standart në altë, dhe Rita Ora dhe Dua Lipa kanë pasë që me përnu me neve, që është shumë mirë që i nga krenu, do më thonë, i kena pasë mundësin me përnu me to, dhe adin, ato janë Kosovës, na i nga të Kosovës, dhe i nga të rritë bashkë, i nga të kriju një komunitet shumë mirë atje, dhe adin, i nga falenderu që i kena pasë edhe mundësin me përnu me ta. Po, cila e patë ndërtesën më të modë, dhe cila e lypi ma shumë? Ma shumë, dyja të janë, dhe më thonë, kanë shumë prona dhe kanë, dhe më ndërtesat mira. Projekti maj malë që kena bosh me Rita Orën, dikon shpia asoj ka dikon 5.000 square feet, gati 500 metra katëror, oko një shpi e vjetër, oko një shpi, dhe më thonë, që oko një Arthur Rackman, oko një autor i njoftën, oko një shpi ati, ajo, dhe më thonë, e ka ble dhe e kena ndërtu dhe e kena bo të ashtë qëshoshtë. Dhe të keni restauru një shtepi të vjetër? E vërtit, po, të e. Ndërso të Rita Ora, të Dua Lipa? Të Dua Lipa njëjtë mënyrë, e kena ble, e ka po, dhe më thonë, pronat e vetë, ja restaurojmë këtë shpia që i ka, dhe tash është të ble dhe një shpi të re, edhe ajo, dhe më thonë, edhe ajo shumë e madhe, gati sa e Rita Orës. Dhe për sëri, sigurisht do të pashpunën? Si te? Po thamë, sigurisht do të pashpunën e për sëri? Besoj që po, ka po qef menet me neve dhe shpresoj që kanë qef me neve me vazhdo. Po, cila për tyre ke ma detajiste? Cila ju kështu i ke ma shumë rëndësi detajve dhe nështu ju bëjke juve ma nervoz gjatë kohës të punimeve? Me të kazu drejt asë njona, sepse dyat jonë të punu, do më dhonë që në konat në moment në Angli, kena bashkë punu me arkitekta tonë dhe me dizajnera tonë, detajista jena vetë si kompani, përshëta kena ardhë në qëtë levelin tonë që jena, do më thonë, pyta është jo, asë njona jënë konë shumë mirë, jënë konë shumë të knashna kërë këna kryjë. Më the që Rita Ora e ka posë ndërtesin më të mollë, sigurisht edhe qmimi e konë maj malë, po prafërsisht dheri ku ka shku qmimi i këtyn e dy rezidentë? Këta së muna me kalëzu, këta së muna me thonë, po i ki 7 digits, do më thonë, me 7 numra. 7 numra. Që aty të kalëzuj, po? Mi aftonë që gajtë. Ma shumë së muna me kalëzu. Po kroa së ujeve, si këto dyja, keni posë edhe uje të tjera, me cilat keni bashkëpunu jo? Po, kena bashkëpunu edhe me Taylor Swift, kena bashkëpunu edhe me do emra tjerë që jam pak privat, nuk muna me asish, mi kalëzu, po kena punu edhe me Lords, dhe me thonë me Royalty, ata që jam me mbretneshen, me mbretin, faktikisht ash. Familje mbretrore. Po, kena punu me kryeshefin e MI6, kena punu me shumë royalty tjetër që janë atje, ja kena ndërtu shpijat, ja kena renovu shpijat, e kena një listë këtë gjatë.
me. Sa vështir ke me arrit deri këto? Do thot që klientura juj me kon kaqe e pasur, do thot kaqe me emër. Do më thonë, kjo është pyetje shumë e mirë, kemi punu shumë pejtanës dhe ndile, na shumë koncentruam te detaj i finishit që i ben, do më thonë, kure kryna projekti më kon, po, ato e kena, do më thonë, pjesë matë më rëndësishëm të projektit. Kabovje, do më thonë, kena punu shumë për mua këto, do më thonë, që në shtat që 6-7 vjetë që më të punu, shtunë në dilin në dinat non-stop. Çdo ditë punë për me mëri deri tek suksesi. Po ja ka vlej tash? Besoj që po. Do më thonë, ne kena punë mirë, anin kena kriju, na di, anin na njofi njerës tash. Kena qef edhe me një mu tash, kena punësu shumë shqiptarë atje. Dikon nga 40-50 shqiptarë kena të punu për neve. E, është mirë, do më thonë. Po këthejmë edhe njëherë tek dy artiste tona, sigurisht e din çdo detaj të shtëpive të tyre, a kanë do të thotë simbole prej Kosovës ose simbole shqiptare në shtëpitë të tyre? Po, kanë, dyat kanë, e kanë. Do më thonë, kanë, ose e kanë flamurin, ose e kanë hartën, njona pisa të me. Pa qore e kanë një simbolit cili do të thotë jo këthen mendjen tek Kosovës është? Po, nëse se kam pas, ne e kena blej, e kena lonë që të në që është dikon, që e mos me harru që janë tonat. Po, po, kanë. Rënë, që ka pret prej tardhëmes? Prej tardhëmes pres me bashkunu ma shumë e Kosovën, me pru ma shumë djemë të rije dhe qika të reja pikë të ushët atje, në Angli, me bashkëpunu me neve, pres nasi komunitet më kom matë fort, me, do më thonë, me japa konkurencë atëmve që janë atje, që do më thonë komunitetet e tjera që janë atje, që janë 100 vjetë, 200 vjetë atje, po na kena shumë tri që janë të meqëm, të fort, janë angazhum, janë ondë për me punu, dhe besoj që keqëta vinë edhe punën a bashkë. Rënë të ke lindë atje, apo? Kom lindë në Gjermani, po, në Gjermani. Qysh ke mujtë me rujtë që ka që bukur Shqipën, se po fletë të jetë rjedhë shumë? E, këta, do më thonë, gjyshin e ka pas profesor gjuhë Shqipe, a i, do më thonë, kam su me folë me gjuhë, do më thonë, gjuhët letrare, dhe jëmë rritë me prolla. Me prolla të tina jëmë rritë dhe jëmë, do më thonë, e kam su gjuhën. Po, a ke mëndu që këto me lonë dhe tek pasardhe si të du? Gjithë, ajo është nëmër një. Rritë me flamurë dhe me gjuhë Shqipe? Gjithë, ato nuk i harrojnë akord. Na jena jash, po na kena qef ma shumë me... Shumë më kondë, më thonë, pjesë e Kosovës, shqiptarëve, nuk ajo kërë s'ka marru. Ndere shumë rone. Kërë t'i gjenjohë të dhe kënë si me bashkëvisit du me ty? Edhe mu shumë, anë ndere shumë.